अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين दुनिया में इंसान माल खर्च njeriu në këtë botë harxhon pasurinë e tij për qëllime të ndryshme, herë për qef, herë për synime të veta dhe nganjëherë edhe për qëllime bamirëse. Megjithatë, nuk ekziston asnjë grup apo xhamat, antarët dhe pjesëtarët e të cilit kontribuojnë pasurinë e tyre duke qenë të bashkuar në një dorë, vetëm për përhapjen e besimit dhe në shërbim të njerëzimit. Por ekziston vetëm një xhamat i cili po vepron në këtë drejtim. Këtë xhamat e ka themeluar vetë Zoti i Madhërisëm për këtë qëllim. Dhe ky është xhamati i një shërbëtori besnik të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, pra të Mesihut të premtuar dhe Imam Mehdiut, i cili do të hidhte themelin e përhapjes së Islamit në mbar botën. Ky xhamat po harxhon pasurinë e tij për hir të Islamit dhe në shërbim të njerëzimit për më shumë se 128 vjetësh, sepse themeluesi i tij, Mesihu premtuar alayhis salam, nën dritën e Kuranit, e ka brumosur xhamatin e tij me mënyrën e drejtë të shpenzuarit. Mesihu premtuar alayhis salam ka shkruar: kur ju porosis në mënyrë të përsërisur për të harxhuar në rrugën e Allahut, kjo buron nga urdhri i Zotit të Madhërisëm, sepse në këto qaste Islami është në rënje. Shpirti më dhimbset kur shoh këto dobësi të brendshme dhe të jashtme. Islami po bie prej e feve kundërshtuese. Si të mos hedhim hapa për përparimin e Islamit, derisa ai ka rënë në këtë drejtë. Zoti i Lartësuar ka themeluar xhamatin me këtë qëllim dhe të ushtruarit përpjekje për përparimin e Islamit është zbatimi i urdhërit dhe pëlqimit të Allahut të Lartësuar. Pastaj thot: Allahu ka premtuar se çdo njeri që do të harxojë për hir të tij, ai do t'ja bekojë pasurinë disa fish. Ai do të fitojë gjithçka në këtë jetë
Pra, një njeri I tillë do të fitojë gjithçka në këtë jetë, ndërsa do të gëzojë edhe shpërblimin e ahiretit, ku nuk do t'i mungojë asgjë në rehati. Prandaj unë ju tërheq vëmendje për të shpenzuar pasurinë tuaj për parimin e Islamit. Sahabët e tij, pra shokët e Mesihut e premtuar selam, I kuptuan këtë porosi dhe dhanë pasurinë e tyre për çështjet fetare. Në ngjarje të tilla shembullore, Mesihu I premtuar selam ka përmendur në vende të ndryshme. Ai u bën të thirrje antarëve për kontribute për botimin e literaturës e të tjerë. Mesihu premtuar selam ka rrëfyer për sakrificën e Munshi Abdulaziz Petvari Sahibit, radhiyallahu anhu. Gjatë kohës që ai kishte bërë thirrje për të kontribuar për ndërtimin e minares, ai, duke përmendur emrat e dy antarëve, Munshi Abdulaziz Sahib dhe Shadi Khan Sahib, shkruan: Dy nga antarët e xhamatit tim kanë kontribuar për këtë qëllim në mënyrë shembullore. Njëri prej tyre është Munshi Abdulazizi, I cili punon si tatimor në Gurdaspur, pavarësisht të ardhrave të tij të kufizuara. Ai ka kontribuar 100 rupi për këtë qëllim. Unë mendoj se ai duhet të ketë kërcyer këto para gjatë disa viteve. Ky gest I lartë meriton vlerësime sepse ai ka kontribuar 100 rupi të tjera për një çështje tjetër. Personi tjetër I cili ka shfaqur trimëri tani është Shadi Khan Sahibi, tregtar druri dhe banori I Sialkotit. Vetëm para pak kohësh ai ka kontribuar 150 rupi, ndërsa tani për këtë çështje ka dërguar 200 rupi. Ai është njeri aq modest, saqë nëse I kontrollojmë sendet e shtëpisë, e gjithë pasuria e tij nuk do të tekalojë më shumë se 50 rupi. Ai ma ka shkruar se me që jemi në periudhë thatësire dhe tregtia materiale nënkupton vetëm humbje, prandaj mendova që më mirë të bëjmë tregti fetare, prandaj ka dërguar gjithçka që posedonte. Po kështu, ka edhe njerëz të tjerë që Mesihu premtuar selam ka shënuar në librat dhe bisedat e tij, të cilët duke shpërfillur nevojat e tyre dhanë sakrifica të mëdha për çështjet fetare. Xhamati I Mesihut të premtuar selam është brumosur aq mirë nga këto sakrifica, saqë ato vijojnë të japin sakrifica brez pas brezi. Madje edhe ata që jetojnë në vende të largëta dhe janë bashkuar këtij xhamati shumë vonë, kur dëgjojnë për sakrificat e paraardhësve të tyre dhe pastaj dëgjojnë thirrje për kontribute lidhur me çështje të caktuara, duke kuptuar esencën e sakrificës në përputhje me porositë hyjnore, atëherë edhe ata japin shembuj të jashtëzakonshëm të sakrificës. Janë më shumë që I përkasin shtresës mesme apo asaj të varfër, të cilat bëjnë sakrifica me shembuje frymëzues. Ata nuk mendojnë për rëndësinë dhe impaktin e kontributet të tyre të vogla, por I përgjigjen porosisë së Allahut në të cilën ai thotë: "Wa mathalu alladhina yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardhati Allahi wa tathbitan min anfusihim وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضيفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير." Dhe ata që shpenzojnë pasurinë e tyre për të kërkuar pëlqimin e Allahut dhe për t'u dhënë qëndrueshmëri disave prej tyre, I shembullojnë një kopshti që ndodhet në rafshnalt, të cilit kur I bie shi I madh, a jep frut të dy fisht. E nëse nuk I bie shi I madh, I mjafton një ves. Allah sheh mirë çdo gjë që bëni. Al-Bekare, ajeti 266. Pra, këta njerëz të varfër I shembullojnë vesës. Kjo lagësi e pakët që fiton kopshti I besimit nga sakrificat të tyre të vogla, jep fryte të pallogaritshme fal mirësisë së Zotit. Ne jemi dëshmitar se pavarësisht që jemi një xhamat I vogël, po përhapim Islamin dhe bëjmë veprat humane në çdo cep të botës, dhe Allah I madhërisëm aq shumë po na bekon veprat tona, saqë bota po çuditet
se pas keni arritur aq shumë, se si pas keni arritur aq shumë me mjete kaq të vogla. Kjo bëhet sepse antarët e këtij xhamati nëpërmjet sakrificave të tyre duan të shëmbëllen atyre që përmenden në këtë ajet, yunfiquna amwalahum ibtigha'a mardatillah. Pra ata që shpenzojnë pasuritë e tyre për të kërkuar pëlqimin e Allahut. Kur pëlqimi i Allahut bëhet synimi i tyre, atëherë përpjekjet e tyre bëhen të bekuara dhe të frutshme. Sot dua të ndaj disa prej këtyre sakrificave. Ja një rast se si ndryshon mendimi dhe çfarë sakrificash ofrojnë njerëzit pas pranimit të Islam Ahmediatit. Një vajzë që jeton mijëra kilometra larg Kadianit rrëfen historinë e saj. Kjo vajzë që jeton në Uganda të Afrikës ndjek studime të larta në universitet. Ajo rrëfen: vjet në korrik, më duhet të blija disa sende të nevojshme. Pra, thot, vjet në korrik, më duhet të blija disa sende që më nevojiteshin pas regjistrimit në universitet. Unë nuk kisha para të mjaftueshme, ndërsa nuk kisha paguar as kontributet e mia ndaj xhamatit. Prandaj vendosa që ato para të jepja si kontribut. Isha e bindur se sigurisht Zoti do të më ndihmonte. Prandaj nuk kisha asnjë merak kur jepja ato para si kontribut. Kaloi një muaj kështu dhe kishin mbetur vetëm 3 ditë për çeljen e universitetit. Dhe një teze ime telefonoi nënën time dhe e pyeti se kur do të filloja universitetin, si dhe porositi që unë ta vizitoja në shtëpinë e saj. Mbrëm, kur shkova në shtëpinë e tezes, ajo më dha një sasi parash që jo vetëm që plotësonte të gjitha nevojat e mia për universitet, por ishte pikërisht 10 fishja saj që kisha dhënë si kontribut në xhamat. Pra, në këtë mënyrë Allahu mi pranoi lutjet dhe më ndihmoi ashtu që nuk kisha imagjinuar. Pastaj Kamaruddin Sahib nga India, i cili shërben si inspektor për kontributet, shkruan se një ahmedian që jeton në xhamatin Menjeri të provincës Kerala merret me tregtin e lëkurës. Kur shkova tek ai për t'i kërkuar kontributin e Ukfejedidit, ai më përgjigj se ka bërë disa investime dhe parat janë në qarkullim dhe po përballet me vështirësi. Megjithatë, më dorëzoi një çek me një shumë të konsiderueshme dhe tha se momentalisht nuk kam kaq para as në llogarinë time, por lutuni që t'i paguaj sa më shpejt. Të nesërmen, ai më mori në telefon dhe tha që pasi që ju shkrova çek, është bërë një transfert në llogarinë time. Ju lutem, shkoni në bankë dhe tërhiqni parat. Këto janë bekimet e kontributeve se Allahu më krijoi mjete aq shpejt. Mandej është rasti i një gruaje të ve për të cilën ka shkruar amiri i Tanzanis. Ai shkruan se mualimi i Orengataun kishte shkuar te zonja Amine, e cila është e ve për t'i kërkuar asaj kontributin për Ukfejedidit. Ajo u përgjigj me shumë keqardhje se nuk ishte asgjë për t'i dhënë atij, por do të vinte vet nëse siguronte ndonjë të ardhurë. Mualimi ende nuk ishte kthyer në shtëpi kur kjo zonjë mbriti në shtëpinë e tij, duke marrë me vete 10.000 shilinga, pra monedhë vendase. Ajo i tha se kishte marrë ato para prej dikujt dhe mendoi që fillimisht të paguante kontributin e Ukfejedidit. Madje ajo i tha që kishte premtuar për 25.000 shilinga dhe pjesa tjetër, pra 15.000 shilinga, gjithashtu do të paguante shumë shpejt. Por nuk kishin kaluar as 10 minuta që ajo u kthye përsëri në shtëpinë e mualimit dhe i tha, shikoni sjelljen e Zotit. Unë ju kisha dhënë 10.000 shilinga dhe pa mbritur në shtëpi, Zoti më siguroi edhe 35.000 shilinga të tjera. Dhe i tha
Edhe nëse i paguaj 15.000 shilinga, sërish më mbetën 20.000 shilinga për shpenzimet e veta. Pra, kjo ngjarje i shtoi besimin. Tani do t'ju tregoj rastin e sakrificës nga Kongo, që ndodhet në Afrikën Qendrore. Misionari i këtij vendi shkruan se një thirrës i xhamatit Kalun Bai shpeshherë viziton 5 xhamat, pra shpeshherë viziton edhe 5 xhamate të tjera që ndodhen aty pranë, pra 5 vende të tjera ku ndodhet xhamati. Këto ditë, edhe pse situata nuk është e qetë dhe gjendja e sigurisë është përkeqësuar, ky thirrës, pra ky antar i xhamatit, bëri një vizitë në vendit përreth dhe grumbulloi 53.000 shilinga si kontribut i Vakfe Jadidit. Ai mendoi se me që është një ahmedian i vjetër, pra për veten, prandaj duhet të jem model për të rinjt. Kalifi komenton se nga ahmediani i vjetër nënkuptohet se kishte afro 20 vjeç që kishte pranuar xhamatin. Ai është rreth 60 vjeç, por bën detyrën e thirrësit me shumë përkushtim dhe dedikim. Ai gjithashtu tërheq vëmendjen ahmedianëve për të sakrifikuar parat për hir të Zotit. Pra ky është shpirti i sakrificës që u është ngjallur njerëzve pasi që kanë pranuar mësimin e premtuar selam. Ata jetojnë në vende të largët ta, ku nuk ekziston infrastruktura rrugore dhe udhëtimet bëhen kryesisht me varka apo motoskaf. Pastaj ju tregon shembullin e një ahmediani nga Benini që ndodhet në Afrikën Perëndimore. Ky ahmedian nuk ishte mbushur ende një vit për pranimin e xhamatit, por shembulli i sakrificës së tij është besimshtytës edhe për ahmedian të vjetër. Misionari i këtij vendi Muzaffer Sahibi shkruan se këtë vit u themelua xhamati në fshatin Dikambe të rajonit Kertuni. Banorët e këtij vendi kryesisht merren me peshkim. Misionari lokal, kur u bëri thirrja ahmedianëve të këtij fshati për të kontribuar para, një ahmedian i cili është shumë i dobët nga ana ekonomike dorëzoi 1.000 frank si kontribut. Ai gjithashtu tha se nuk jam i mirë nga ana financiare, por nuk dua të mbetem jashtë arkave të këtij xhamati, të cilit i jam bashkuar. Lidhur me besnikrin ndaj kalifatit dhe ndikimit të fjalimeve të xhumave, kam një shembull nga të rinjt e Burkina Fasos, që gjendet pra ky vend që gjendet në Afrikën Perëndimore. Këta të rinj nuk kishin shumë kohë që janë antarësuar. Misionari i këtij vendi, Amin Balot Sahibi, shkruan se vitin e kaluar, më 30 dhjetor 2015, ju kishit të mbajtur fjalimin e xhumas në lidhje me fillimin e vitit 2016. Duke dëgjuar fjalimin tuaj, disa të rinj që sapo ishin antarësuar në xhamat shkuan menjëherë në shtëpitë e tyre dhe parat që kishin lënë për festimet e vitit të ri dorëzuan si kontribut për Vakfe Jadidin. Duke thënë se tashmë kalifi na ka mësuar mënyrën se si duhet festuar viti i ri. Andaj këto para po derdhim si kontribut, ndërsa vitin e ri do të festojmë duke falur namazin e natës. Në këtë mënyrë u grumbulluan 36.000 frank si kontribut. Tani dua të ndaj me ju rastin e sakrificës nga një fshat i vogël i bregut të Fildishtes që ndodhet në Afrikën Perëndimore. Xhamati këtu është relativisht i ri. Mamdo Sahibi është muallim i rajonit Buake dhe ai shkruan se banorët e fshatit Neyavogo janë antarësuar këtë vit në xhamat. Pra janë antarësuar këtë vit në xhamat. Ata janë shpjeguar për rëndësinë e kontributeve në arkën e Vakfe Jadidit, si dhe për pjesëmarrjen në Xhelsa Salana. Ai shkruan se po mendoja se me që banorët janë të varfër, ndoshta vetëm disa prej tyre mund të kontribuojnë diçka. Por reagimi ishte i kundërt. Po thuaj çdo banor i fshatit kishte kontribuar në Vakfe Jadid, ndërsa një anëtar që jo vetëm që kontriboi, por duke udhëtuar për 600 kilometra, mori pjesë edhe në Xhelsa Salana që u zhvillua në Abidjan.
Yusuf Usman Sahibi, misionari i Tanzanis, shkruan lidhur me sakrificën dhe mbështetjen e Zotit për një ahmedian i cili ishte invalid dhe nuk mund të punonte. Ai thotë që ende mjaft zonat të Tanzanis janë pa drita, prandaj banorët në përgjithësi ndezin vetëm një llampë në shtëpi duke përdorur panele diellore. Kjo ahmedian, pra që ishte invalid dhe nuk mund të punonte, gjithashtu kishte një panel diellor dhe ai mbushte apo karikonte telefona dhe në këtë mënyrë siguronte të ardhura. Çfarë do të ardhurash siguronte ai? Paguante kontribute rregullisht çdo muaj. Një ditë kur muallimi ynë e kujtoi për kontribute, ai menjëherë dorëzoi 2000 shilinga të cilat kishte fituar gjatë 2 ditëve. Muallimi i tha se nëse të gjitha këto para i jepni në rrugën e Zotit, atëherë me çfarë do të ushqeni fëmijët tuaj? Ai u përgjigj: Allahu është furnizuesi, ai vetë do të rregullojë punën tonë. Muallimi ynë tregon se sapo kisha prerë faturën, që dyqani i tij u mbush me klientët, të cilët donin të mbushin telefonat e tyre, dhe ai fitoi më shumë se sa kishte kontribuar. Pra, kjo ahmedian i drejtua muallimit ton dhe i tha: a keni parë se sa shumë pas ka bekuar Allahu kontributin tim? Dhe më shpërbleu më shumë se sa kisha thënë. Kam një shembull që tregon se si Allahu bekon ata që sakrifikojnë në rrugën e tij. Dhe ushton bindje dhe besim. Djali i një ahmediani në rajonin Shianga të Tanzanis u prek nga malaria. Në atë kohë ai kishte vetëm 1500 shilinga me vete për ilaçe. Por kur sekretari i financës shkoi në shtëpinë e tij dhe i tërhoqi vëmendje për kontribute, ai nxori paratë nga xhepi dhe i dorëzoi. Në atë kohë i ra ndërmend për një qasë si do t'i sigurojë ilaçe djalit të tij. Por me njëherë mendova se derisa parati i kam dhënë në rrugën e Allahut, ai vetë do të rregullojë këtë punë. Vetëm pas pak qastesh, djali i tij i madh e mori në telefon dhe e njoftoi se po i dërgonte 80.000 shilinga. Me këto para, jo vetëm që mjekoi djalin, por bëri edhe shpenzimet e tjera të nevojshme. Ai dëshmon se Zoti i dhuroi më shumë se sa kishte dhënë ai. Dhe këtë histori u tregon edhe të tjerëve, duke nënvizuar rëndësinë e kontributeve. Misionari Ahmed Bilal Sahibi nga Mali, që ndodhet në Afrikën Perëndimore, shkruan se një person kishte pranuar xhamatin në vitin 2013 në Sakaso. Në atë kohë, ai kishte probleme të mëdha financiare. Kishte borxhe, probleme familjare dhe po i afrohej koha që do të dilte në pension. Pas pranimit të xhamatit, kur ju tregua rëndësia e të shpenzuarit në rrugën e Allahut, ai u betua se kontributet do të paguante rregullisht. Pra, edhe pse gjendja ekonomike i ishte rënduar, ai sipas mundësive të tij asnjëherë nuk ndërpreu kontribute. Me bekimet e kontributeve, dalë nga dalë arriti të shlyente gjithë borxhin e tij. U zgjidhen edhe probleme familjare. Madje shteti e ngriti në detyrë dhe i shtyi daljen në pension. Tashmë ai është bërë pjesëtar i sistemit të testamentit. Muniz Hussein Sahibi, misionar i Sierra Leonit, shkruan se një grua ahmediane nga xhamati Wajebu kishte premtuar se do të paguante 4.000 leon. Ajo nuk kishte asnjë burim të ardhurash. Në pronësi kishte një baqe të vogël në të cilën kultivonte kusava, pra është një bim lokale, rënjet e së cilës zgjaten si patate e ëmbël dhe konsumohet si ushqim. Kur erdhi koha për të paguar kontributet,
paratë që kishte kursyer për kontribute kjo zonjë i kishte harxuar djalit saj. Kjo gjë e shqetësoi shumë. Tani shikoni edhe besimin e saj. Djali tjetër i saj punonte në një dyqan kur tregtohej edhe alkooli. Ai i premtoi se do t'i jepte para pra nënës së vet si borxh, por kjo grua e ndaloi rreptësisht, duke thënë se ato para nuk ishin halal dhe nuk mund ta jepeshin në kontribute. Pra kishte shumë sedër fetare dhe kur robi synon pëlqimin e Zotit, Zoti vetë ndihmon në mënyrë që as atij nuk i shkon ndërmend. Në atë kohë i erdhi një person i panjohur, i cili i dha 10 miliona. Atëherë ajo jo vetëm 4.000, por pagoi gjithë 10.000 për kontribute. Dhe tha, këto para ma ka dërguar vetëm për kontribute. Pra, ajo tha, se këto para ma ka dërguar Zoti vetëm për kontribute. Prandaj nuk mund të përdorja për çështje personale. Ajo për vitin tjetër ka premtuar për të paguar 10 miliona. Misionari Akil Sahibi ka shkruar gjithashtu nga Sierra Leone se një ahmedian i ri nga një rajon kishte mosmarrveshje lidhur me pronësinë e tokës. Pala tjetër kishte mjaft ndikim dhe në përgjithësi kishte shumë pak gjasa që ky ahmedian të fitonte të drejtën e tij. Në atë kohë kishte dëgjuar në xhami për bekimet që vijnë nga sakrificat financiare, pra duke shpenzuar në rrugën e Allahut. Dhe ai vendosi që të kontribonte edhe ai duke shpresuar se Zoti do të ndihmonte atë në çështjen e pronësisë. Ai ishte bërë musliman ahmedian nga feja krishtere. Pra ai kontriboi sipas mundësisë së tij, duke shpresuar që fal sakrificës së tij, Zoti do të ndihmojë për të fituar të drejtën e tij ligjore. Nuk kaloi shumë kohë dhe gjykata shpalli vendimin në favor të tij. Edhe pse po duke diçka e pamundur, ai është i bindur se kjo ndodhi fal sakrificës së tij në rrugën e Zotit. Shahid Sahibi, pra misionar nga Kinshasa të Kongos, shkruan se një grua kishte filluar aktivitet biznesi me investim shumë të vogël, pra një grua mediane. Duke marrë në konsiderat kushtet ekonomike në vend, ajo kujtoi se nisma e saj do të dështonte. Por ajo pagoi kontributet e Xhadidit që në fillim të vitit, duke shpresuar që tregtia me Zotin kurrë nuk përfundon në humbje. Pra, me mirësinë e Allahut, ajo arriti fitim në biznes, edhe pse që kushtet ekonomike në vend nuk ishin të favorshme. Dua t'ju jap edhe një shembull që tregon se sakrifica e ahmedianëve u bën përshtypje mjaft pozitive edhe të tjerëve. Dhe kështu i hap rrugën pranimit të mesazhit të xhamatit. Amiri i Bangladeshit shkruan se 3 shok ishin në kontaktin e xhamatit. Kishte kaluar mjaft kohë, por ata akoma nuk ishin të gatshëm, pra s'kishin vendosur për pranimin e xhamatit. Javën e fundit, këta shok erdhën në xhamin ton për të falur xhuman. Gjatë hutbes të pranishmeve u ishte tërhequr vëmendje për të paguar kontributin e Vakfe Xhadidit. Pas xhumas, të gjithë ishin rreshtur për të paguar kontributin e tyre. Kur këta shok dëshmuan këtë pamje, thanë se kur hoxhallarët tan kërkojnë kontribute, atyre u thahet goja, por njerëzit nuk paguajnë. Nuk nxjerrin asgjë nga xhepi i tyre, ndërsa këtu mjaftoi vetëm një njoftim i thjeshtë dhe të gjithë ureshtën për të paguar kontribute. Kjo është fryma e vërtetë që na mësoi Islami. Këta të 3 shok jo vetëm që u antarësuan atë ditë,
por paguan edhe kontributet e tyre në arkën e Vakfe Jadidit. Abdullah Sahibi, muallimi rajonal i Beninit, ka shkruar se për të grumbulluar kontribute ai kishte shkuar në xhamatin e ri të papazës. Atje një Ahmedian i ri, Haji Abu Bekri, e pyeti se si dhe ku do të shpenzohen këto kontribute. Pra, me që nuk dinte për sistemin financiar në xhamat, ati u sqarua se xhamati me anë të këtyre kontributeve ndërton xhami, boton përkthime të Kuranit dhe literaturë të tjerë islame, ndërton shkollat, spitalet dhe jetimoret. Pra, çdo qindark që grumbullohet në rrugën e Allahut shpenzohet për veprat fetare apo humanitare. Haji Abu Bekri ju përgjigj se hoxhallarët që i vinin përpara për t'i kërkuar zakatin dhe sadakan, kur nuk i kanë treguar se si do të shpenzoheshin ato para. Pra, ai jo vetëm që dha kontribut, por premtoi se tani e tutje do të merrte pjesë në të gjitha arkat e xhamatit. Pra, ne shohim që edhe tani Zoti i Madhërisëm po mbështet xhamatin e Mesihut të premtuar selam me anë të antarëve të tillë vetmuhues që janë shembullor në sakrificat e tyre. Ata antarësohen në xhamat dhe vetëm brenda disa ditëve Zoti i Madhërisëm mund ngjall një frymë të tillë sakrifice për hir të besimit. Dhe kjo duhet të shërbejë si shkas për reflektim nga ana e tyre që kanë kushte të mira financiare, të cilëve Zoti ju ka falur rehati dhe begati dhe jetojnë në vende të pasura. Por prapë se prapë niveli i sakrificës së tyre është për të dëshiruar. Sigurisht janë edhe besimtarët që pra të pasur, të cilët bëjnë sakrifica të jashtëzakonshme, por ka ende shumë të tillë që nuk i kushtojnë vëmendje kësaj çështjeje. Me që kemi tradit që në xhuman e parë të janarit shpallet viti i ri i arkës së Vakfe Jadidit. Prandaj pas këtyre ngjarjeve të përzgjedhura që tregonin rëndësinë dhe bekimet e të shpenzuarit në rrugën e Allahut, unë shpall zyrtarisht vitin e ri të Vakfe Jadidit, do t'ju tregoj edhe favoret e Zotit të mbi xhamatin e tij gjatë vitit që lan pas. Po kështu edhe do t'ju tregoj statistikat e të ardhurave. Viti financiar i Vakfe Jadidit përfundon më 31 dhjetor dhe më 31 dhjetor 2016 është mbyllur viti i 59 i kësaj arke. Alhamdulillah, sipas raporteve nga xhamatet anë botës, antarët kanë sakrifikuar 8 milion dhe 20.000 sterlina me një rritje prej 1.1 milion dhe 29.000 sterlina në krahasim me vitin e kaluar. Edhe këtë vit, Pakistani kryeson listën e vendeve me më shumë kontribute në këtë ark. Për sa i përket rritjes më të madhe në monedhën vendase, Ghana kryeson listën, pastaj Pakistani dhe Kanadaja. Në vendet afrikane kryesohen Mali, Burkina Faso, Liberia, Afrika e Jugut, Sierra Leone dhe Benini. Disa nga vendet që kryesojnë listën me kontribute më të mëdha në këtë ark janë i pari Pakistani, së dyti Anglia, së treti Gjermania, së katërti Amerika, së pesti Kanadaja, së gjashti India, së shtati Australia, së teti një vend nga lindja e mesme, së nënti një vend nga lindja së nënti Indonezia, së dhjeti një vend nga lindja e mesme, së 11 Ghana, së 12 Belgjika dhe së 13 Zvicër. Lista e vendeve për sa përket kontributeve më të mëdha për frum është si më vion.
lista kryesohet nga Amerika, pastaj vijojnë Zvicër, Finland, Australi, Singapur, Francë, Gjermani, Trinidad, Belgjik, Kanada. Edhe pse Britania është i pari pas Pakistanit, por mbetet shumë mbrapa në kontributet për frum. Si vjet janë shtuar 1.340.000 kontribues të rinj në këtë ark, dhe kjo shifër është 150.000 më shumë se sa viti i kaluar. Për sa i përket rritjes më të madhe të kontribuesve, lista vijon kështu: Kanada, Indi, Angli. Dërsa në Afrikë kryesojnë këto vende: Guinea Conakry, Kamerun, Gambia, Senegal, Benin, Niger, Kongo Kinshasa, Burkina Faso, Tanzania e të tjerë. Nigeria nuk i ka kushtuar vëmendjen e duhur kësaj here arkës Waqf Jadidit përgjatë këtij viti, sepse ka pasur një rënje drastike në numrin e kontribuesve. Po të kishte ruajtur Nigeria të paktën numrin e kontribuesve aq sa e kishte vjet, atëherë numri total i rritjes së kontribuesve do të ishte 1.4 milion dhe jo 1.3 milion. Kjo tregon se padyshim ata kanë shfaqur pa përgjegjshmëri, ose nuk kanë hartuar raporte së duhe, ose nuk janë mbledhur statistikat tamam. Sepse për sa i përket sinqeritetit dhe përkushtimit të anëtarëve, ata nuk kanë pasur asnjë rënje, qoftë në Afrikë apo në ndonjë vend tjetër. Në përgjithësi është pa përgjegjshmëria e sekretarëve që nuk kontaktojnë me anëtarët. Dikush më ka shkruar nga Rabwa, pra të Pakistanit, se presidenti i lagjës e kontaktoi këtë person dhe njoftoi se ai nuk ishte paguar kontribute për Waqf Jadidin. Ky person u habit dhe tha se unë paguaje kontribute rregullisht. Atëherë presidenti i lagjës ju përgjigj se kjo ka ndodhur sepse sekretari përkatës nuk kishte marrë as premtime dhe as nuk kishte mbledhur kontribute. Pra, nga njëherë, antarët privohen nga kontributet e tyre për shkak të papërgjegjshmërisë së sekretarëve. Unë kam përshtypje se kjo mund të ketë ndodhur edhe në Nigeri. Po kështu është evidentuar rënje në numrin e kontribuesve edhe në Amerikë, edhe pse aty nuk ka justifikim për zvogëlimin e numrit. Ata kanë ngritur nivelin e sakrificës për frum dhe qëndrojnë në krye të listës në këtë kategori. Pra, për sa i përket kontribuesve, kontribute më të mëdha për frum. Por nuk duhet të kishte kishin rënjen e numrit. Pra, të gjitha ato vende të cilat kanë konstatuar rënje në numrin e pjesëmarrësve në krahasim e vitin e kaluar, duhet t'i kushtojnë vëmendje rritjes së kontribuesve. Si dhe të gjejnë mangësit nuk gjenden të antarët, por të personat që kanë këtë përgjegjësi, pra për të mbledhur kontribute. Për sa i përket kategorisë të rriturve, renditja e vendeve në Pakistan vijon si më poshtë: Lahore, Rabwa, Karachi, Islamabad, Gujranwala, Multan, Umerkot, Hyderabad, Peshawar, Mirpur Khas, Okara, Dera Ghazi Khan. Në kategorinë e fëmijëve, renditja vijon kështu: Lahore, Rabwa, Karachi, Sialkot, Rawalpindi, Gujranwala, Gujarat, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Kotli, Mirpur Khas, Multan, Bahawalnagar e të tjerë. 10 xhamate kryesore në Angli janë si më poshtë: Wiston Park, Jamia Fadl, Birmingham Jug, Putney, Rains Park, Bradford, New Morden, Glasgow, Birmingham Perëndim, Gillingham. Për sa përket rajoneve të Anglisë, lista kryesohet nga Londra, që dhe vijon dhe ndiqet nga Midlands, Veri Lindje dhe Jug. Për sa i përket kontributet total, 5 imarate lokale të Gjermanisë janë Hamburg, Frankfurt, Wiesbaden, Morfolden dhe Waldorf, dhe në fund Ditzenbach.
Dhe 10 xhamate kryesore të Gjermanisë janë Rüdermark, Neuss, Freiburg, Neda, Pforzheim, Hanau, Cologne, Koblenz, Longenz, Mahdiabad. 10 xhamate kryesore të Amerikës janë Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, Virginia Qendrore, Los Angeles, Lindor, Dallas, Williston, Philadelphia, Laurel, ndërsa 5 imarate kryesore në Kanada janë Calgary, Peace Village, Vancouver, Mississauga, dhe tani lexoj edhe emrat e 5 xhamateve kryesore të Kanadas, të cilët janë Durham, Hamilton Lindje, Saskatoon Jug, Saskatoon Veri, Windsor, Lloydminster, Ottawa Lindje, Barrie, Regina. Në zyrën e fëmijëve, renditja e kryesore në Kanada është kështu: Durham, Bradford, Saskatoon Jug, Saskatoon Veri, Lloydminster, dhe renditja sipas rajoneve është kështu: Calgary, Peace Village, Brampton, Western. Në Indi 10 xhamate kryesore sipas provincave të tyre janë kështu: Kerala, Jammu dhe Kashmir, pastaj vjen Tamil Nadu, Karnataka, Telangana, Orissa, Bengal Lindje, Punjab, Uttar Pradesh, Delhi, Maharashtra. Dhe 10 xhamate kryesore në Indi janë kështu: lista kryesore nga Karulai, pastaj Calicut, Hyderabad, Patapariam, Kadian, Kannur Town, Kolkata, Bengaluru, Solor, Pengadi. Xhamatet kryesore të Australisë janë këto: Castle Hill, Brisbane, Logan, Mazen Park, Perock PZ, Adelaide Jug, Flemington, Canberra, Langwarm, Adelaide Perëndim. Allahu ua bekoft pasurinë dhe jetën të gjithë kontribuesve. Allah mundsoft edhe përgjegjësve për të përmbushur detyrën e tyre me përgjegjshmëri, si dhe për të përmirësuar performancën e tyre. Ata do të përqendrohen veçanërisht në rritjen e pjesëmarrësve, sigurisht rritjen edhe të ardhurat, por ajo që është e rëndësishme është përfshirja e çdo antari në këtë sistem. Tani pas namazeve do të udhëheq edhe 2 gjenaze në mungesë. Gjenazja e parë i përket zonjës Asma Tahira Sahiba, e cila ishte bashortja e Mirza Khalil Ahmed Sahibit. Ka ndruar jetë më datën 23 dhjetor të vitit 2016 në moshën 79 vjeçare në Kanada. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ne jemi të Allahut dhe tek ai do të kthehemi. Ajo ishte lindur në qershor të vitit 1935 në Bhagalpur të Indis, dhe babai i saj quhet Molvi Abdul Baki Sahib, ndërsa ema quhet Safia Khatun. Babai i saj kishte punuar në fabrikën e xhamatit që ndodhet në Kenri për një kohë të gjatë, edhe ishte edhe kryetari i këtij xhamati. Gjyshi i saj nga i ati, Hazret Ali Ahmed Sahib, ishte sahabi i Mesihut e Premtullahit Salam dhe kishte pranuar xhamatin në dorën e Mesihut e Premtullahit Salam, dhe ngjarjen se si kishte pranuar xhamatin ai kishte ka shkruar zonja Amtunur Sahiba. Ajo thot që ne kemi dëgjuar që kur ai kishte mbritur në Kadian, ai ishte në klasën e 9 të shkollës, dhe duke shkuar rrugës për në Kadian, ai u takua me Molvi Muhammad Hussein Batalvi në stacionin e trenit të qytetit Amritsar, i cili tentoi të ndalonte për të shkuar deri në Kadian, dhe
ai tha, pra Ali Ahmed Sahibi ju përgjigj që Molvi Sahib, i nderuar hoxh, nëna ime më ka dërguar, më ka porositur për të hetuar deklaratën e Mesihut e Premtuar alayhis salam, me që është plotësuar shenja e eklipsit të diellit dhe të hënës, dhe dua të shkoj deri në Kadian, dhe veprimi juaj më mbush mendje se Mirza Sahibi është i vërtetë në deklaratën e tij, sepse një hoxh si ti nuk do kishte nevojë të harxoj kohën tënde për një deklarues mashtrues, pra gënjeshtar, dhe përpjekja jote për të krijuar pengesa më argumenton që Mirza Sahibi është i vërtetë. Me datën 6 janar 1964 zonja Asma u martua me Mirza Khalil Ahmed Sahibi, i cili ishte djali i kalifit të dytë radhiyallahu anhu dhe ishte nipi i kalifit të parë radhiyallahu anhu, pra ishte lindur pra ema e tij ishte Amtul Hayy Sahiba, i cila ishte vajza e kalifit të parë. Zonja Asma Tahira Sahiba ka shërbuar si sekretare e përgjithshme të Lajna Imaila qendrore dhe pastaj ka shërbuar edhe në pozita të ndryshme në organizatën e grave. Babai i saj kishte ndruar jetë në vitin 1975, pastaj ajo jetoi bashkë me nënën e saj. Ajo ishte nusja e dajës tim, dhe për këtë arsye jam në dijeni se çfarë raportesh kishte ajo me vjerën, edhe me kunetrit, edhe me kunatat e saj. Pra kishte një lidhje dashurie dhe respekti me të gjithë. Edhe tani kur ishte e sëmur, unë e kam takuar në Kanada, edhe ishte aq modeste që edhe në këtë gjendje kishte porositur që familjarët të mbanin gati rrobat e saj, me shpresë që kalifi ndoshta do të thirrte për takim. Pra edhe në këtë gjendje mendonte që jo që unë të shkoja për të takuar, por të vinte ajo për të më takuar mua. Pra nuk kishte asnjë fëmijë, kishte birsuar një vajzë të motrës së saj, që kur ishte vetëm 5 vjeçe, edhe ajo i rriti, edhe plotësoi të gjitha nevojat, edhe martoi, madje nuk kurseu asnjë përpjekje në edukimin e saj, edhe pra kjo vajzë thot që tregon që kur isha e shqetësuar, ai gjithmonë më këshillonte për të lutur, thot që çdo çështje zgjidhet me anë të lutjes. Edhe kishte një besim të palëkundur në lutje, i donte shumë fëmijë, edhe kujdese veçanërisht për edukimin e tyre. Dhe thoshte shpeshherë që fëmijët duhen dërguar në xhami, edhe duhet të jenë të angazhuar në xhami, edhe nëse janë mbeten të angazhuar, edhe janë të lidhur me xhamit, ata nuk do të gjejnë shoqëri të keqe, edhe nuk do të prishen. Edhe po kështu edhe porosiste për të mbajtur, për të lidhur fëmijë me xhamatin. Pra Allah e falt dhe e mëshiroft. Gjenaza e dytë i përket Chaudhry Hamid Nasullah Khan Sahibit, i cili ka ndruar jetë në Lahore më datën 4 janar 2017 në moshën 83 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Chaudhry Hamid Nasullah Khan Sahibi, pra gjyshi i tij ishte Chaudhry Nasullah Khan Sahibi, i cili ishte sahabi i Mesihut e Premtuar sallam, ndërsa gjyshi i tij nga nëna Chaudhry Fateh Musab Sial Sahibi ishte gjithashtu sahabi i Mesihut e Premtuar sallam. Po kështu babai i tij Chaudhry Muhammad Abdullah Khan Sahibi ka shërbuar për një kohë të gjatë si amir i qytetit të Karachit, ndërsa Chaudhry Zafrullah Khan Sahibi radhiyallahu anhu ishte edhe xhaxhai i tij, edhe njëkohësisht edhe vjerri. Në vitin 1964 Hamid Nasullah Khan Sahibi u martua me Amtul Hayy Sahiba, e bija e Zafrullah Khan Sahibit radhiyallahu anhu, dhe
Kjo ishte martesa e dytë për zonjën Amtul Hay, dhe nga martesa e parë kishte dy fëmijë, Mustafa Nasrullah Khan dhe Ibrahim Nasrullah Khan, dhe ka edhe një vajzë, Aisha Nasrullah Khan. Çodri pra Indjeri kishte edhe dy fëmijë nga martesa e parë të bashortes, që quhen Muhammad Fazlul Haq dhe Ahmad Nasrullah, dhe Ahmad Nasrullah ishte martirizuar më datën 5 shkurt të vitit 1994. Pra kështu kishte dy djemë dhe një vajzë që jetuan, dhe ishte sjell njësoj edhe me fëmijët e bashortes, siç ishte sjell me fëmijët e vet. Hazrat Kalifi i tretë radhiyallahu anhu në vitin 1975 kishte caktuar amir, pra amiri si amir i Lahorit. Ai kishte kryer këtë detyrë për 34 vjet, dhe në vitin 2009 kur ishte nuk ishte i mirë nga ana shëndetësore, dhe unë e pyeta dhe në qoftë se ai nuk mund të përmbushte detyrën e tij, atëherë më tregoni se çfarë duhet bërë, dhe ai në atë moment kërkoi falje se për shkak të shëndetit nuk mund të përmbushte detyrën e tij ashtu siç duhet. Edhe pastaj u caktua amiri tjetër, që i cili ishte Sheikh Munir Sahibi, i cili u martirizua në ngjarjen e Lahorit në vitin 2010. Pra në vitin 1974, kur ende nuk ishte amir, ende nuk ishte emëruar si amir, ai bënte edhe detyra të ndryshme të xhamatit, edhe në lidhje me hetimet dhe çështjet gjyqësore. Çdo porosi që jepte Kalifi i tretë radhiyallahu anhu, ai e përmbushte me përpikmëri. Hazrat Kalifi i katërt rahimullah aleh, kur kishte bërë mërgim nga Pakistani në drejtim të Londrës, Hazrat pra Hamid Nasrullah Khan Sahibi kishte nderin që do të shoqëronte Kalifin e katërt rahimullah aleh nga Rabwa deri në Karachi si shofer i makinës së tij, njëkohësisht madje nga Pakistani deri në Londër. Gjatë kohës së tij janë zgjeruar edhe xhamit edhe shtëpia e misionit në Lahore. Pra janë bërë shumë punë gjatë kohës që ai ishte si amir i Lahorit. Ai ka shërbyer edhe 32 vjet si kryetar i fondacionit Fadle Umar, dhe siç kam thënë që ka shoqëruar Kalifin e katërt rahimullah aleh nga Pakistani deri në Angli gjatë ngjarjes së hijretit. Gjatë kohës Kalifi i katërt rahimullah aleh udhtoi pra në Angli, dhe Chaudhry Munawwar Ahmad Sahib, i cili është sekretari i çështjeve të brendshme të Lahorit, shkruan që ai kujdesej veçanërisht për kolegat e tij dhe plotësonte të gjitha nevojat sado të vogla që u kishin, dhe nëse dikush kërkonte ndonjë këshill për çështjet e tij, ai shpjegonte dhe këshillonte me shumë dashamirësi dhe me dashuri, dhe thot unë kam shërbyer 9 vjet si kryetari Khudamul Ahmadiyya në krahinën e Lahorit, por asnjëherë ai nuk më shfaqi pakënaqësinë e tij, edhe kontribuonte rregullisht edhe vazhdimisht edhe në çështjet e organizatës të rinjve. Pra në çdo çështje në këshillonte dhe na udhëhiqte, na drejtonte, edhe ishte një administrator i jashtëzakonshëm, edhe plotësonte dhe kryente çdo detyrë në kohën e vet. Kishte kontakte personale me të gjithë përgjegjësit e xhamatit, edhe antarët e Amilas i konsideronte miq dhe krahët e tij,
edhe Hakim Tariq Sahibi thotë që besnikëria ndaj kalifatit, ai ishte brumosur me besnikërinë ndaj kalifatit, edhe sulle shumë mirë me dashamirësi me anëtarët e xhamatit, me shërbëtorët e xhamatit, dhe për çdo çështje pra respektonte dhe i besonte kolegët e tij, anëtarët e xhamatit, përgjegjësit e xhamatit, edhe shprehte edhe bashkëpunonte me qendrën e xhamatit. Kalifi thotë që edhe kur un kam qenë Nazri Ala në Pakistan dhe kam punuar me të, për çdo çështje ai tregoi mbështetje dhe përkrahje maksimale, dhe ai ishte brumosur me nënshtrim dhe bindje ndaj xhamatit. Karnal Naim Siddiqui Sahib, i cili është edhe zëvendës amir i Lahorit, shkruan që kur ai tregonte dhe rrëfente ngjarjet e tij, përjetimet e tij lidhur me kalifatin, tregonte një ngjarje dhe vazhdonte me një tjetër, pra pa ndërprerje, dhe kishte aq shumë për gjëra për të treguar. Ai thotë që Kanal Naim Sahibi thotë që një herë ai shkonte ishte nisur për në qytetin e Bahawalpurit për ndonjë punë, edhe rrugës njoftohet që kalifi i tretë Rahimullah Aleh e ka porositur që ai të mbërrimë një herë në Rabwa. Ai ishte gati në hyrje të qytetit, por me njëherë u nis në drejtim të Rabwas dhe mbriti natën vonë mbriti në Rabwa, dhe kur ishte koha e namazit të tahajjudit, pra para namazit të sabahut, kishte filluar të shëtiste jashtë banesës e kalifit, dhe kur ishte koha e namazit të tahajjudit, ai njoftoi kalifin që un kam mbritur në Rabwa. Ndihmonte edhe të varfërit, nevojtarët, kishte nisur edhe ndihmonte, kishte nisur ndihma të mujore për njerëz të ndryshëm, në emër të tij, në emër të bashortes së tij, në emër të babait të tij, edhe të Chaudhry Zafrullah Khan Sahibit. Pra ishte historia e xhamatit të Lahorit, edhe kishte aftësi për një lider të vërtet, edhe dinte të shfutzonte aftësitë e tij në kohën e duhur. Nasir Shams Sahibi, i cili ka shërbyer si sekretar i fondacionit Fazle Umar, shkruan që un kam punuar për 32 vjet bashkë me të, derisa Chaudhry Sahibi ishte caktuar kryetari i këtij fondacioni, edhe unë e kam gjetur një njeri i dhemshur, i dashur, bujar, zemërbut, edhe buzëqeshur, edhe kishte kontakte shumë të gjëra me njerëzit, edhe ato kontakte dhe lidhje dinte të shfutzonte në interes të xhamatit. Ishte një shërbëtor besnik dhe i përullur i xhamatit, edhe për kalifat ishte një përkrahas i fuqishëm, dhe kishte sedër për kalifatin, ishte njëri besnik, edhe pavarësisht nga dobësitë e tij fizike dhe sëmundjeve, vazhdimisht merrte pjesë në mbledhjet dhe takimet e fondacionit Fazle Umar, pra ky fondacion që është themeluar nga kalifi i tretë Rahimullah Aleh për të përhapur veprat e kalifit të dytë radhiyallahu anhu. Pra ishte njëri që kishte një opinion për shumë çështje, jepte mendim dhe opinion të qartë dhe të dobishëm, edhe ishte njëri që Zoti kishte falur edhe aftësi për të hyrë në thelsinë e çështjeve dhe për të kuptuar thelbin e tyre, dhe kuptonte çështjet me detaj, me imtësi, edhe të gjitha çështjet e xhamatit vepronte me këshilla, duke këshilluar me njëri tjetrin. Mirza Nadim Sahibi shkruan që kur ishte caktuar amiri i xhamatit në vitin 1975 nga kalifi i tretë Rahimullah Aleh, ai më tregoi që ishte shumë i shqetësuar,
Edhe në këtë gjendje u nis për në Ravua dhe e takoi dhe u takua me kalifin e tretë Rahimulale dhe u paraqit para tij dhe dërgoi dhe e takoi dhe kur u takua me kalifin e tretë Rahimulale dhe ai e pyeti pse ke ardhur. Edhe atëherë ai u përgjigj me shumë modesti që unë nuk jam i aftë për këtë pozitë, për këtë detyrë nuk jam i aftë, nuk jam kompetent për të përgjigjur kësaj detyre. Kalifi i tretë Rahimulale i tha u përgjigj në rregull, tani është koha e ushqimit. Ejani të ham bukë, të ham ushqime dhe pastaj të flasim. Ndërkohë po hanin, ai vazhdimisht po përsëriste, unë nuk jam i aftë për këtë pozitë, unë nuk jam i aftë për këtë detyrë. Dhe kalifi i tretë Rahimulale atëherë u qua nga vendi dhe dorën e tij vuri mbi supin e tij dhe tha, ty të ka caktuar amirin kalifi i kohës dhe kalifi i Zotit di më mirë. Prandaj thotë që pas kësaj jam përballur me momente shumë të vështira, me qaste shumë delikate, por në çdo qast, në çdo rrethan, unë nuk jam shqetësuar, kur nuk jam shqetësuar, edhe Zoti i lartësuar më ka ndihmuar në çdo çështje, sepse lutjet e kalifatit, lutjet e kalifit kanë qenë gjithmonë në përkrahjen time. Allahu e falt dhe e mëshiroft dhe ja lartësoft shkallat shpirtërore dhe u mundsoft edhe fëmijët e tij të jenë të lidhur besnikrisht me kalifatin edhe me xhamatin, edhe u mundsoft që vazhdojnë të ndjekin rrugën e mirësive dhe virtyteve të tij edhe në të ardhmen. Amin. Allahumma amin. الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.